Burri më gjykon mund thot pse na ka lind djali me komplikime shëndetësore. Ëh, a është tash gjëna apo jo? Allahu xhela shanu është ai që e cakton çdo sen. Në aspektin shëndetësor, njeriu duhet të marrë sebepet, ato të cilat i dë pa të pru, para lindjes së kanë fjalën. Pastaj e lën punën dorë të Allahut xhela Në këtë rast, ëh, veç me menun burrit veç me menu që ti ki fajt për këtë komplikim shëndetsor është gjuna le mu me të fond ty përndaj e këshillaj bashkërtin të nëse e dëgjëndë këtë video pa ashtu dhe të gjitha ta bashkërtë që i akuzojnë gratë të tyne me këtë gjë më sëjnë në gjuna se Allah me pazash të kishtë falë heqë me pazash të kishtë falë dy me pazash të kishtë falë me komplikime a koma të maja e ku me di qka, e ku me di qka Kujdes, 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 mos jeni në gjëra me gratë i uja. Allah ju falët, Allah ju falët, Allah ju falët. Kërë me kuptu se, ose nuk keni rahmet në zamërën e juj, ose jeni shumë një randë, ka shi faktit se, gjdo sen është, ndorët Allahut në gjëleshenë hu. Allah ju falët.